Ka hajvanat që thojnë janë dy popull, këtu lopët e gjalla, po që thojnë lopët e gjalla që na jem populli kosovar edhe populli shqiptar i Shqipërisë. Pesha e fjalës ne që jemi njerëz publik është shumë e madhe. Për shembull, më la përshtypje dje, po e mbyllim me qit porosi, pronari i Eurogomës është duke bo një pistë dikun atje ka ona e Gjilanit, Formula Ne, ma la një përshtypje të jashtëzakonshme. Tha unë e kam plan, tha me kalu prej Prishtinës, tha me jetu këtu. Pse? Tha për mu çdo cep i Kosovës është i barabartë, i njëjtë, çdo cep edhe i Shqipërisë dhe i trojeve shqiptare. Kështu që nganjëherë kujdes ne njerëzit publik kur flasim paragjykime për një krahinë dhe shpeshherë u përdor në kalumen jo ata të Shqipërisë, jo na të Kosovës, etj, etj. Ka budallë që thonë që janë dy gjuhë shqipe, a? Se i përzin dialektet, është një gjuhë shqipe me dialektin Geg dhe Tosk. Ka hajvanat që thonë janë dy popull, këtu lopët e gjalla, Po që thojnë lopët e gjalla që na jem populli kosovar edhe populli shqiptar i Shqipërisë. Zot rujna prej hajvanatit në dy kamë se hajvanati në katër kamë janë shumë ma normal se sa një pjesë e hajvanatit në dy kamë.